Suedia raporton rastin e parë brenda territorit të saj të një personi të prekur nga lia e majmunve, e njohur si Mpox. Vetëm një ditë më herët, Organizata Botërore e Shëndetësisë kishte shpallur kërcënim global për shëndetin publik, virusin e përhapur fillimisht në Kongo dhe në vende të tjera të Afrikës. Mbërritja e tij në Suedi shënon rastin e parë të përhapjes së sëmundjes jashtë kontinentit afrikan. Autoritetet shëndetësore suedeze njoftuan se personi ishte infektuar gjatë qëndrimit në Afrikë dhe i është nënshtruar trajtimit mjekësor. Është konfirmuar se kemi në Suedi një rast të lisë majmundëve. Personi është prekur nga lloji Clade 1B, që lidhet me shpërthimin aktual të sëmundjes. Sigurisht është diçka të cilën po e marrim shumë seriozisht. Ky është rasti i parë diagnostikuar jashtë kontinentit afrikan. Ne këtu në Suedi besoj se jemi të mirë përgatitur për të zbuluar, izoluar dhe trajtuar njerëzit e infektuar nga lia e majmundëve. Shfaqja e një rasti në kontinentin evropian mund të nxjisë përhapjen e shpejtë ndërkombëtare të Mpox, tha Lawrence Gostin, ekspert i shëndetit publik në Washington. Rasti në Suedi ka shumë të ngjarë të thotë se ka 10 raste të pazbuluara në Europë, shtoi ai. OBSH-ja thotë se janë shënuar 14.000 raste dhe 524 vdekje nga sëmundja këtë vit në Afrikë, duke kapërcyer shifrat e vitit të kaluar.